Në zonës përshëndetje, tema e sotme është Jasmin, një fragment i shkruar nga Martin Samaj. Fillimisht e lexojmë fragmentin. Jasmin, erdhi një dit me shumë diell dhe ajri ishte aq i pastër mbas shiut që i kishte zgjat një javë, sa mund të shikonim Jasmina dhe unë trajtën e plotë të bletëve që zhyteshin si të ndërkryme ndërreze si me dash të lahem. Dalonim dhe krahët e tyre të verdhë. Ai që duket i verdhë ndër krah, më shpjegoi vajza, është dyll, si kundërshtova, por nisa një rrëfim nga fëminia ime që nuk e kam treguar njeriu të gjallë deri më sot. Kam lind andej atyre maleve, i thash, drejt të shprehem, dhe një palmaje për te aty në që shohim na prej këtu ku jemi. Janë vende të vështira dhe tegra, sa që nuk ishe me uzan bes pa i pas shikue me sy tu. Shkëmbin e humnera mbas humnerash, njena ma e thell si titra në një anë dhe në anën tjetër, në krahun e lindjes, kodra e boka pa fillin e lisit që për çdo shi e borë që bie, uji u merr me vete një shtres dheu. Shpeshherë ka mendue në këto ditë, nëse kthej një ditë atje, çka do të mbes prej ati dheu? Grymje mbas grymjesh, prej vjeti në vjet, thom se me kohë do të mbes tjetër në vend pos një skeleti gursh. Njerëzit janë dvorfën, si dreqin si janë dvorfën. Nese, fjallën e patat të bletët, të bletët e egra, janë disa shkëmbin të terun që zanë fill në lume poshtë e kapen 300 metra për pjetë të lmuet si veja, dhe ndërbira të mëdha të tyre, mu në zemër të gurit, kus mund të arri njeri as shtaz, ndërtojnë gjallënesën e vetë bletët. Atje mbrend, kanë mjaft vend, dhe mjalti zë mjaltin prej moti në mot. Atje mund ketë edhe mjalt prej 10 vjetësh. Në gusht, kur dilli rreh me rrezet e veta shkambin dit e dit, atëherë malsorët, shohin si shkrijet mjaltin ndërbirat e shkambit e rrjedh poshtë me dyllë rrasave të poshtë. Që ndodh mandej? S'kishe me u besu syve tu. Një re gretha shemizash qohet kush di se ka dhe lëshohet në mjalt dhe e fshin si baktia kripën ndër gjollat e rrasave. E mere me mend. Gjithë kjo ndodh para syve të njerëzve të unëshëm. Mbas këti tregimi, edhe Jasmina zunga dalë të më tregoj, me za të ullët e tuj hangër gjysmën e fjallëve prej turpi që kishte të flasë me mu, vetëm për vetëm. Babim ka bërtit, mu rëfyja jo, sepse më ka shpëtu goja disa herën të dimën, e kam thanë se po të thofin bletët nga uja. E disa ashtë keq me thanë kështu, pse bletët nuk thofin, por vdesin si njerëzit, por mu e më ka shpëtu goja. Ashtë ma keqa prita me i vra bletët në vend të thush kanë vdek bletët. Këto fjali shqiptova nga dale theksueshëm si në bankat e shkollës, që t'ingulliteshin Jasminës në tru e mos mi harru e kur. Ajo ngriti sytë ka unë e tronditun, mande i soli ka i ati, i cili dlirte atje në skaj të vathit, një zgjua blete. Në fytyrën e vajzës, ndiqja me të dhanën për shtypjen e fjalëve të mija. Këto fjalë që ishin drejtue kundër tet, më dollën pa dashje nga goja, por tingulli i tyre më pëlqeu, dhe nuk u pendova se në veshët e saj mund të kumbonin si paditje. Formulimi im, si pedagog që isha, ishte i thjeshtë e i qartë në përmbajtje. Burri dheut, për të marrë bletëve mjaltin i vriste, e nga ana tjetër, i kishtë bërtit së bijës dhe ndoshta kishtë qu dorën kundër saj, sepse ajo paska përdor fjallën e pa përshtatun për të shënue shduken e mizës së shenjtë, e cila në paske në vete frynë të mbi natyrshme, as ma pak e as më shumë, por si njeriu vetë. Nuk ashtë si ytati pret bletët. Vajza uli syt e soli kryet në njënën anë si me dasht të mos ma vej veshin. Kisha frikë që të mos mbuloj qëllime fshehur në nënvedien time, ndoshta tashti keq me të jatin.
aq dije keq, sigurisht nuk isha, por birë në zemër e kisha një dyshim. A mos i kishte fol keq për mua, i jati, apo ndonjë vendos për shkak të fjalëve që më kishin shpëtuar ditën e parë në kafe kundër katundit të tyne. Doja të mbrohesha duke thënë se ata që hapnin llapën të flisnin kundër një thuj të pasherr, edhe para fëmijëve të tyne, e kanë së pari vetë mizën nën kësul. Nuk ashtë se ju tatë vret bletët e veta, në fund të fundit, po i rallon, ashtu si rallohen bimët e tepërta në arë, në mënyrë që ato që mbesin të marrin fuqi e të qesin frute. Ai nga ana tjetër, me mjeshtrinë e vetë, ban të shtohen mija e mija mizat të tjera. Kur vjen murlani i zi, e moti i keq këndej, i mban gjallë me ujë e sheqer. Jesminës ju zbutën sytë dhe më trishtoi dhe mua, sepse nuk e dija nëse ajo qante përsi jati qenke i vrasës, apo i brente ndërgjegja se kishtë thanë cofin bletët në vend të vdesin. Marrish kisha lënu një varë në zemrën e Jesminës, padash dhe ndjeja veten fajtor. Jesminas është vajzë ndjeshme, thash me vete, dhe më vjen keq që e turbulova me tregimet e mia të njeriu të vetmuem, i cili nga mërzia kish kthyen në të kaluemen e jetonte atje, nga që një katun mbar se lente të jetonte në të tashmen. Pra ky ishte teksti shkëputur nga pjesa Jesmin. Le të shpjegojmë disa nga fjalët e reja, pasi teksti ka shumë element të gegërishtes. I ndërkryem që sillet rrotull si turbuar, dhe këtu është fjala për grerëzat dhe bletët. Bok, boka pra, një kodër e vogël ose bregore pa bimësi dhe plot me gur. Gjoll, është plak guri ku vihet kripa për ta ngrënë baktia. Gjithashtu mund të jetë një vend i that, pra dhe ka dhe tjetër kuptim, apo gurisht ku shpihen zakonisht baktin për t'i dhënë krip. Cof, ngordh. Kisha lënue një varë, kisha prekur ose kisha ngacmuar një plak, bëhet fjalë për plagën e Jesminës. Ndalemi në objektivitetin e rrëfimit. Kur autori rrëfen, shpreh ndjenja dhe ka gjithmonë parasysh që vepra e tij do lexohet nga të tjerë, do lexohet nga persona që e njohin atë. Ndryshe do ishte si kur autori të tregonte një ngjarje që ka dëgjuar, pasi në këtë rast bëhet fjalë për një ngjarje të jetuar, një ngjarje të vërtet. Kështu që ai tregohet i vërtet në gjithçka që thot, si për veprimet e personazheve, ashtu dhe në përshkrimin e katundit të tij apo të katundit të vendit ku jetonte Jesmina. Shkëpusim një fragment nga pjesa jonë, për të treguar që ai është tejet objektiv në rrëfimin e ti. Mbi këtë vend nuk duhet flas as gjatë keqe, edhe pa shkak se unë atje, mund të quajmë dhe fole shqipësh këtë vend. Kam lanë ndo një dashamir, për cilin më ka marrë mali, nëse një dit takon të shkoj në këtë qytet, deri tash do tjetë shtue, do jetë bërë të mam qytet, nuk duhet të më mbuloj marrja para banorve duke pas shkruar keq për ta. Pra autori e shpreh qartë që do të jetë sa më objektiv në rrëfimin e tij në mënyrë që nesër të mos ndihet fajtor para personave të cilët i ka përfshirë në veprën e tij, për të cilët mund të ketë thënë diçka jo reale, pra jo të vërtetë. Diçka mbi jetën dhe krimtarinë e autorit. Tham që autori pjesës sonë është Martin Camaj. Ai lindi në Temal të Dukagjinit. Studimet e para dhe të mesme i kreu në qytetin e Shkodrës. Në vitin 48 largohet nga Shqipëria dhe vendoset fillimisht në Beograd, në Jugoslavi. Pas i kryen studimet e larta në Beograd, shkon në Universitetin e Romës ku mbron tezën për doktoraturë mbi veprën e Mesharit të Gjumbuzukut. Pikërisht këtu, ai nis dhe një bashkëpunim të ngushtë me revistën Shezat të drejtuar nga Ernest Koliqi.
Në vitin 1961, Martin Samaj vendoset në Universitetin e Mënyu të Gjermanis si profesor i letërsis dhe i gjuhës Shqipe. Unda nga jeta në më 1992, pikërish në Mënyu të Gjermanis. Disa nga veprat e ti në poezi, duhet shtuar që ka shkruar si në proz, ashtu dhe në poezi. Veprat më të përmendura në poezi, Një fyell ndërmale, Njeriu me vete dhe me të tjerë, Palimpsest e veprat të tjera, dhe në proz, Diella, Radh, Dranja, Jesmin e një sër veprash të panumërta të ti. Subjekti i pjesës, për çfarë flet autori në tregimin Jesmin? Tham që fragmenti është këputur nga novela me të njëjtin titull, pra nga novela Jesmin. Rolin e rrëfimtarit, pra në rolin e rrëfimtarit është mësuesi, është personazhi kryesor i cili rrëfen në veten e parë. Nuk është e vështirë të gjim veten e rrëfimit, kjo dallohet më njëherë nga koha e foljeve në rrëfim. Mësuesi është një intelektual që shkon të punojë në një fshat. Atje njihet me një vajzë të vogël, Jesminën, pra ishte një njohje rastësore, pasi shtëpia ku banonte me qira mësuesi ishte ngjitur ose këtë shtëpi e ndante një mur me shtëpinë e Jesminës. Dhe mësuesi her pas here shihte kosheret e bletëve dhe në këtë mënyrë njihet me Jesminën e vogël. Jesmina jetonte në një mjedis provincial dhe ky mjedis duke si ku po e mbyste mendimin e bukur të vajzës e vogël dhe imaginatën e saj. Subjekti përqëndrohet në një moment kur Jesmina dhe mësuesi flasin pikërisht rreth mënyrës së gabuar me të cilën ajo shprehur për bletët. Ajo ka thënë, thofin bletët në vend që të thotë vdesin bletët. Ndihet fajtore për këtë mënyrë të shprehur, ndërkohë që mësuesi i shpjegon se ajo që ka thënë ajo rreth zhdukjes së bletëve nuk është asgjë, ose është një gjë fare e vogël para veprimit që bën babai i saj, që i vret bletët duke u marr për të marr, më falni, mjaltin. Nga ana tjetër, ai përpiqet ta qetësojë shpirtin e Jesminës, pasi kur shprehet që babai i vret bletët, vëre që vajza ka disa dyshime ose ndihet keq për këtë veprim të babait. Në këtë mënyrë i duhet mësuesit që ta qetësoj. Ai gjen një argument për ta bindur, duke i thënë që babai kur është i ftohtë i madh mundohet shumë duke i mbajtur bletët me ujë dhe me sheqer. Gjithashtu, një vend të rëndësishëm në bisedën mes mësuesit dhe Jesminës zë dhe përshkrimi ose ato mbresat e mësuesit ndaj vendit të lindjes së tij. Ai tregon që vendi i tij, pra vendlindja e tij, është një vend mesmalesh, një vend të cilin e gryen të bora vit pas viti, bora, breshëri, shiu, dhe frika që ai ndjente nëse një dit do t'i duhet t'i ktheja, do të ktheja atje. Ai mendon se pas një kohë të gjatë nuk do ketë asgjë në vendlindjen e tij, përveç një grumbulli apo një skeleti gurësh. Tham që personazhet tona kryesore janë Jesmina, mësuesi dhe babai i Jesminës, që ndoshta nuk zë një vend të madh në pjesë, megjithatë del si një figurë ndoshta e nënkuptuar nga biseda mes mësuesit dhe Jesminës. Mësuesi është një intelektual i cili ka ardhur të punojë në fshatin e Jesminës, përpiqet t'i shpjegojë vajzës që është më keq t'i vrasësh bletët se sa të thuash për të cofin, dhe gjithashtu për të mos shkaktuar turbullim në mendjen e vajzës së vogël, përpiqet gjithashtu të argumentojë që babai i vret bletët me qëllimin e mirë që ato të shtohen, ashtu siç bën puntori apo bujku me arën duke hequr degët e tepërta në një bim, ashtu vepron dhe babai me fletët. Ai paragjykohet nga fshatarët, sepse në ditën e parë të punësimit të tij në këtë fshat, ai është shprehur keq të themi në thonjza për fshatin.
ka thënë që ky nuk mund të quhet qytet. Një vend në të cilin ka më shumë gjela që këndojnë në mëngjes dhe lajmërojnë ditën e re, pra lindjen e një dite të re, se sa sahata. Babai Jesminës është njëri mbyllur, flet pak, më shumë rreth ti personazhi ne nën kuptojmë nga qëndrimet e Jesminës dhe dialogun mes babai, mes mësuesit dhe saj, ashtu si të gjithë banorët e tjerë, edhe pse e shikon për ditë mësuesin, vëre qëndrimet dhe veprimet e ti, pëlqen më shumë ta paragjykoj se sa ta vlerësoj ashtu si mësuesi është në të vërtetë. Po Jesmina është një vajzë vogël, e ndjeshme, e cila po vuan në një farë mënyre për një mënyrë të gabuar të të shprehurit të saj në lidhje me bletët, dhe është aq e ndjeshme sa çdo fjalë e thon pa kujdes në adresë të saj, në adresë të babait të saj, lë një gjurmë të thellë në shpirtin e vajzës. Pra kemi një vajzë me një shpirt jashtëzakonisht të ndjeshëm. Shpesh e ka të pamundur ndoshta për shkak të moshës të bëj lidhjen mes asaj që i thuhet se duhet bër apo s'duhet bër dhe asaj që në fakt bëjnë të tjerët. Gjuha dhe stili në pjesën tonë. Dihet që Martin Samaj përdor një gjuhë të figurshme në të gjithë krimtarinë e tij, si në prozë ashtu dhe në poezi. Unë kam shkëputur disa metafora, kryesisht të përdorura për ti në momentin që përshkruan vendlindjen. Një palmaje, vende të vështira, vende të egra, shkëmbin të terun, duke nënkuptuar shkëmbin të zhveshur pas një lloj bimësie. Apo krahasimet, si të ndërkryeme për bletët, të lëmuet si veja për shkëmbin të vendlindjes së tij. Çfarë teknika është ka përdorur autori në rrëfim? Ka përdorur dialogun, dhe ne pam që pjesën më të madhe të kësaj pjese e zë dialogu mes mësuesit dhe Jesminës, ka përdorur rrëfimin, pra i rrëfen, tregon, dhe së treti ka përdorur përshkrimin. Mund të them që përshkrimi rreth vendlindjes së tij është një përshkrim i mrekullueshëm. Ndalemi pak në këtë përshkrim për të shpjeguar apo për të sjellë në kujtesë dhe paralelizmin figurativ që ai ka përdorur. Ç'është paralelizmi figurativ? Është pranvënia e gjendjes shpirtërore të personazhit me gjendjen e natyrës apo të një sendi, të një objekti. Në rastin ton, çfarë shpreh ky paralelizëm? Shpreh luftën për ekzistencë të bletëve në lidhje me luftën për ekzistencë të njerëzve, pra vën paralel me luftën për ekzistencë të njerëzve. Në këtë paragraf që do lexoj, është përdorur pikërisht paralelizmi figurativ. Do shohim si bletët janë në një luftë të vazhdueshme për të siguruar vazhdimsinë e tyre, ashtu si lufta e njerëzve në jetën reale për vazhdimsinë e tyre. Njerëzit janë të varfën, si dreqin si janë të varfën. Nese, fjallën e pata të bletët e egra, janë disa shkëmbin të terun që zanë fill në lumë e poshtë e kapen 300 metra për pjetë të lmuet si veja dhe ndërbira të mëdha të tyre, mu në zemër të gurit, ku s'mund të arrijë njeri as shtaz, ndërtojnë gjallnesën e vetë bletët. Atje mbrend, kanë mjaft vend dhe mjalti zë mjaltin prej moti në mot. Atje mund të ketë dhe mjalt prej 10 vjetësh. Në gusht, kur dielli rreh me rrezet e veta, shkambin ditë e ditë, atëherë malësorët shohin si shkrihet mjalti ndërbirat e shkambit e rrjedh bashkë me dyllë rrasave të poshtë. Që ndodhë mandej, s'kishe me u besu syve tu. Një rej gretha shemizash qohet kush di se ka dhe lëshohet në mjalt dhe e fshin si baktia kripën ndër gjollat e rasave. E mere me mend. Gjithë kjo ndodhë para njerëzve, para syve të njerëzve të unëshëm. Pra tham që në këtë fragment, autori ka përdorur paralelizmi figurativ. Ajo që dua të theksoj përsëri në lidhje me këtë fragment, është ironia e hollë, therse që ai përdor,
njerëzit janë të varfën. E përdor këtë rëni pikërisht kur thotë, si dreqin si janë të varfën, pra si mund mos jenë të varfër njerëz të cilët meren tërë ditën me punët e të tjerve dhe nuk shohin mbarvajtje në shtëpitë e tyre. Madje, ai i vën në një kontrast të fuqishëm këta njerëz, mentalitetin e tyre, veprimet e tyre me atë që ndodh në botën e bletëve dhe grerëzave. Pra njerëzit nuk shkojnë, mentaliteti dhe mendimi i tyre nuk shkon deri te mentaliteti dhe veprimi i bletëve, të cilat për të siguruar vazhdimsinë, për të siguruar mbarvajtjen familjeve të tyre, punojnë aq fort duke u futur deri në birë të shkëmbit. Ndërsa njerëzit, çfarë kanë bërë në vendlindjen e mësuesit? E kanë lënë vendin djerë, të papunuar, të pambjell, dhe shiu bora breshri që bie, merë me vete, vit pas viti, dit pas dite, dheun, dhe mësuesi parashikon që në një të ardhme, ai vend do jetë gjë tjetër, veç se një skelet i shëmtuar gurësh. Këtu e mbyllim së bashku. Takohemi orën tjetër.